Pra, ka një trishtim. Dhe ky aksion i policisë mori vëmendjen e policisë, por nuk mori vëmendjen e viktimave. Ne nuk kemi një statistikë nga instati, për shembull, sa persona janë të cilët janë me probleme të sanitet, janë përdorues. Nuk ka një statistikë. Nuk patëm një prononcim nga presidenti i Republikës për një shqetësim, sepse ne thamë ky trishtim masiv për këtë lloj masiviteti të përfshirjes dhe ekspozim real të shkollave nderësi që apo jo, sepse ne këtë operacion u bëm pranë shkollave, u bëm para shkollave. Në fazë të parë po. Dhe kjo tregon dhe njëherë që ai që ne kemi thënë perimetri sigurisë, perimetri i largët, përcaktimi i perimetrit, kontrolloni shkolla, shkolla nuk është vetëm muri, por edhe brenda, po është edhe rrethimi, rrethimi i afër dhe rrethimi i largët, për treguar elemente sigurisë që duhet i japim shkollave. Mi po unë e quaj edhe dështim të sistemit, sepse ne kemi thënë shkollë e sigurt. Kemi bërë investime në shkolla. Ka qenë sigurt paska qenë ky operacion i 1 dhe operacioni i 2. Treguan vërtet një impenjim të forcës policore, por treguan edhe një dështim të sistemit të sigurisë në shkolla, duke marrë dhe duke vënë përgjegjësinë ndaj drejtuesve. Ose drejtori i shkollës, mësuesi, roli edukuesit, roli tjetrit e tjerë. Mund të ngrem pyetjen pse këto fenomene që janë problematika të përditshme duhet të luftohen me mega operacione. Çfarë ndodh mbas mega operacioneve? Pra, patëm mega operacione parë, patëm mega operacione dytë, kemi pas mega operacione dhe më parë, që në kohën kur ka qenë Fatmir Xhafa, mega operacione të organizuara, pra policia e shtetit ka treguar që ka kapacitete njerëzore dhe teknologji. Po janë 13.000 veta më shumë. Për të bërë mega operacione. Janë 13.000 qytetarë që punojnë policia, do, se s'ka operacione. Ajo që unë do të ndalojë, pra përveç asaj që themi efekti i ndalimit këtyre personave. Ajo që është dakord, ne i kemi forcat. Ajo që më shqetëson, ne i kemi kapacitetet. Problemi është pse nuk i shtrim në përditshmëri si një luftë të përditshme dhe jo ti detyrohemi ti mbledhim në periudha të caktuara dhe të shohim këto grumbullimet masive që sigurisht janë problemi më i madh sot. Që ta përfundojmë. E hapim për diskutim, po ta mbaroj zoti Softa dhe gjyqi Arbri. Po e përfundoj. Dhe policia e shtetit nuk mundet që të luftojë në front gjitha figurat e krimit. Pra duhet përqendrohet ku krimi është më i fortë, disa figura të tjera të krimit, krimet e lehta fillojnë bien në moment që ti godet dhe tregon intensitet. Nëse themi përdorusit dhe personat që janë përreth shkollës, nëse ne do të godasim spaçatorët le të themi apo të shpërndarësim, ore kush i ka këtë lëndë narkotike? Kush janë ato menaxherët e vërtet? Kush i ka kush janë? Ata erdhën nga, domethënë nuk ranë nga qielli disa si e drejtë. Ose këto me siguri do të çojnë atje, atë do të themi që vërtet ne arritëm të godasim krimin, po atje ku është embrioni. Përdorëm rrugën nga poshtë lart, pa ma mbritëm lart. Pavarësisht se jo duke e nisur nga lart, arbërsi duke, të paktën për pjesën e mënyrës se si ata janë përballur me drejtësinë, me masat në kontekstin juridik të situatës, si do t'ju ngrihen veprat penale, si më pas do trajtohen këto çështje, këto detaje në gjykatë.